Të nderuar televizionistë, me urimin gëzuar vitin e ri 2015, po e nisim këtë edicion të parë informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Viti i ri 2015 tashmë ka mbritur edhe në Shqipëri. Ndonse temperatura ditët e fundit janë regjistruar në 0 gradë Celsius, kjo gjë nuk i ka penguar qytetarët rusak t'i bashkohen festës së ndërimit të viteve në sheshet kryesore të qytetit. Duke gjykuar nga ndriçimi i qiellit në orën 24, dalloi qartë një numër më i vogël fishek zjarrësh në krahasim me festimet e viteve të kaluara. Për fat të mirë, atmosfera festive ka vijuar pas një incident. Le të ndjekim tani pa koment disa momente nga sekondet e para të vitit 2015 në Durrës. Qytetarët rusak kërkojnë nga viti i ri 2015 mbi të gjitha më shumë mirëqenie dhe më shumë punësim. Por ka dhe nga ata të cilët kërkojnë më shumë vullnet për punë. Në rrugët e zbrazura të Durrësit filluan të qarkullonin kalimtarët e parë vetëm pas orës 11 të paraditës së 1 janarit. Bashkë me shqiptarët, urimeve më të sinqerta për një vit të mbar u janë bashkangjitur edhe një grup të rinjsh nga Stambolli, të cilët e festuan ndërimin e viteve në Durrës. Jemi në orët e para të vitit të ri 2015. Çfarë shpresojnë qytetarët që të realizojnë gjatë këtij viti? Për qytetin e Durrësit, se dhe unë rri me shtëpinë në Durrës, presim të rregullohen ca gjëra që ka që 20-25 vjet që nuk janë rregulluar, si e puna dritave, puna e ujit, puna e rrugëve, çdo gjë, inshallah, po që se bëhen ca punë. Inshallah rregullohen, këtë presim. Vitin e ri si e kaluat? Familjare, çdo gjë familjare, shumë mirë, siç e zoti shumë mirë. Do than me nan, me bab, me familjen tonë. Po një opinion për sa i përket situatës ekonomike, mendoni se 2015-a si do të gjejë shqiptarët, më të pasur apo më të varfër? Me çasho më të varfër, se çdo gjë sikur e shoh për shembull
ka shumë vite që jam jetu jashtë shtetit, çdo gjë është bërë monopol. Do të thënë gjithë punët apo gjithë çdo gjë kontrollohet nga lart. Do të thënë duhet të kesh në gjë në shtet që të kapësh një punë tamam. Nuk ka tregti ose çdo gjë kapitalizëm të lirë. Sigurisht shohim, do të thënë çdo gjë është e kontrolluar prej lart, çdo gjë bëhet do të thënë e detyrueshme ai që ka njerëz në pushtet apo çka ka sipër. Nuk është asnjë gjë, do të thënë, nuk është sigurt shtetet e huaja për shkakun që është kapitalizëm i lirë, çdo gjë e lirë. Çmimet kontrollohen nuk ulen, do të thënë gjithë Evropën janë ulë çmimet, këtu nuk ulen. Gjithë Evropën janë ulë, do të thënë nuk shon ai gjë për shkakun që mund të ecim përpara. Jemi në orët e para të vitit të ri. Çfarë uroni për dursakët dhe shqiptarët? Për një vit sa më të mirë, më të lundur, më të begat. Edhe gëzuar për shumë vjet. Çfarë prisni të realizohen gjatë këtij viti? Çfarë presim ne pensionistët e burrë? Cilat janë ato gjëra që ja kanë munduar më shumë këtë popull, që mund të realizohen gjatë këtij viti? Fukaralliku. Fukaralliku. Edhe Rama të shtoj pensionin pensionistëve. Se me 150.000 lekë, me 120.000 lekë nuk jetë ahot. Edhe mos menojnë vetëm për vetë në vetë, që morën me miliona lekë, morën në deputetet tonë. Nga jetë asë një deputet që të menojnë për poblë, për pensionistët, vetëm për vetë në vetë. Jo më bëmë milionera, super milionera. Pra, gjatë vitë 2015 kërkoni më shumë mirëqenje? Nuk diskutohet farë, inshallah. Po me këto menë që kënë ata, i kënë vetëm për vetë në vetë me morë. Realizimi gjatë këtij viti, ju uroj një herë gjithë shqiptarëve, kudo ku janë, të kenë shëndet, harmoni, dashuri dhe punë. Këtë duam, se jemi pak popull dembel. Jemi dembel apo nuk kemi mundësi punësimi? Jemi dembel. Even in Turkish. Mutlu yıllar, günaydın. Total Albania. Gezer mutlu yıllar, güzel yıllar, sağlıklı yıllar. Teşekkürler. Gëzuar rutineri. Gëzuar rutineri, Armenia, merhaba. You are from Istanbul? Yes. Istanbul. We love Istanbul. Ju urojmë me radhë parë televizionit Adria, suksese në punën e ti, edhe gjithë shqiptarëve të gëzuar festat vitit. Qoftë viti i mbarë për gjithë shqiptarët ku ndodhen jashtë shtetit, brenda këtu. Çfarë prisni të realizohen gjatë vitit 2015? Ne themi radhë parë shpresat ke Zoti, mazanaj të shofim si da heqim punët me këto qenë. Realizohen që unë jam pensionist dhe dëshëroj që gjithë dursakve radhë parë të jorë shëndet, mërësi në familjet e tyre ku do që janë. Viti i ri 2015 ka përfshirë tashmë të gjitha vendet e planetit tonë. Nga ishulli më i humbur i Oqeanis, Kiribati e deri tek arkipelagu i Havajit, viti 2015 ka nisur zyrtarisht. Në mënyra gati të çuditshme dhe spektakolare, është festuar ky vit në metropolet botërore si Sydney, Tokyo, Moskë, Dubai, Paris, Berlin, Londër, New York, Rio de Janeiro e tjerë. Le të ndjekim kronikën e cila na njeh me detajet e përgatitura. Banorët e arkipelagut të Samoas dhe të Kiribatit kanë patur si gjithnjë privilegjin për të shijuar sekondat e para të vitit të ri 2015, ashtu sikurse për herë Sydney ishte i pari qytet i rëndësishëm që përshëndeti ndërrimin e viteve dhe me spektaklin e tij të fishekzjarrave ka marrë vëmendjen e të gjithë globit. Teksa viti 2014 i afroi fundit, japonezët në Tokyo janë drejtuar tempujve për të shprehur dëshirat për vitin që po troket. Magjia e festimeve e ka emrin Dubai, ku Emiratet përsëri kanë mrekulluar me vezullimin e tyre. Spektakël jashtë zakonshëm fishekzjarrësh në Londër, metropol ky që përbën një prej ngjarjeve globale të atmosferës së festimeve. Rio de Janeiro ka festuar me më shumë se 2 milion turist kremtimet e vitit të ri. Vizitorët atje ka nisur të mbërrin shumë ditë më parë. Plazhi i famshëm i Copacabanas ka qenë sërish kryeqendra e atmosferës festive. Show ekstravagant i ngjyrave dhe festimeve kanë qenë prezent si gjithnjë edhe në Times Square të New Yorkut.
Sydney Fireworks 2015 tërheq rreth 1.6 milion vet. Janë 11.000 fishekzjar të vendosura në tokë, 25.000 fishekzjar që lëshohen në qiell dhe 100.000 efekte pirotehnike. Në oqeanin paqësor nisi, por edhe aty mbyllet viti i ri, teksa banorët e ishujve Hawaii kanë qenë të fundit e planetit që kanë ngritur dollin e ndërrimit të viteve. Këtu kemi përfunduar me këtë edicion të parë informativ në Radio Televizionin Adrianet. Bashkë do takohemi në edicionet e ardhshme, deri atëherë miru pafshim dhe uroj edhe njëherë gëzuar vitin e ri 2015.